fakt që gjithmonë në popullin tonë themi janë kolegje private, është lehtë me kry fakultetin. Qash kritere rigoroze ka pas profesorisha, sa që nuk është lehtë me kry, po është profesionalisht del i pregaditun, i gatshëm për punë dhe duhesh me uni me fat me qenë student apo studente e profesorishës natyrë. Sepse këto duhet me demantu. Po nejse, në penzion, po kontributi yt vazhdon me qenë aty. Faleminderit shumë, profesorish. Unë po ashtu ju falenderoj juve që keni patë si të arsyeshme me diskutu diçka që i takon sistemit shëndetësor ton, e që s'po na pëlqen qysh po zhvillohet, po vazhdimisht po na kritikojnë, kanë të drejtë në shumicën e rasteve. Në disa. Kishte qenë mirë me pas në disa, po unë po shpresoj se vetdia.